Dismiss! Hedhja e kapeleve në ajër simbolizon diplomimin e kadetëve. Gëzimi është I papërshkrueshëm. Në nxirën që ka filluar në stadiumin ku sapo ka përfunduar ceremonia e diplomimit, Redion Qirjazi bëhet studenti I parë nga Shqipëria që diplomohet nga kjo akademi prestigjioze. Ka ardhur në West Point edhe I ati I tij, Vladimir Qirjazi, ashtu si qindra prindër të tjerë. Janë mbi 900 oficerë të rinj që po largohen nga kjo akademi me premtimin se do t'i shërbejnë vendit me besnikëri dhe përkushtim. Tani, pas 4 vjet studimesh, Redioni do t'i shërbejë një vend tjetër, Shqipërisë, në këtë profesion të vështirë. Çdo ushtri ka vështirësitë e veta, ka dhe kjo nuk është vetëm me ushtrinë shqiptare, domethënë çdo ushtri ka sfida dhe vështirësitë e veta. Ushtria jonë ndoshta ka probleme që nuk hasen në ushtrinë amerikane, sigurisht. Ka. Megjithatë, unë I kam marrë përsipër të gjitha këto vështirësi dhe nuk kam problem. Jam gati për balloj. Do doja të falenderoja në radhë parë familjen time që më kanë mbështetur shumë gjatë gjithë këtyre viteve. Në veçantë mamin tim, ajo e ka parasysh se si gjatë gjithë kësaj kohe, domethënë shpesh herë I vitoj sepse nuk thesha ndonjëherë në shtëpi, por më duhet rria më shumë se një vit. Je vërtet ideal. Je zëvon. Bravo. Faleminderit. Edhe nuk mund ta kisha arritur pa mbështetjen tuaj dhe siç e thash edhe më parë në kamerë, veçova mamin. Pa mbështetjen e saj, sepse ajo është gjithmonë ajo që më rakoset më shumë për stërvitjen, më rakoset më shumë për periudhën që kaloj larg shtëpisë edhe ka të bëjë me sakrificën që familja jonë fatmirësisht është mësuar të përballojë, sepse ti oficer për kaq shumë vjet ikje çdo 6 muaj dhe ktheheshe pas 2 vitesh ose 1 viti. Përkushtimi, nderi, atdheu janë disa nga vlerat që përçon kjo akademi prestigjioze. Një dedikim ndaj detyrës, ushtarake, nderi për të qenë krenar që shërben profesionin e armëve dhe së fundmi adeu që gjithçka që bëhet të jetë tërësisht dhe parësisht në interesin e vendit tonë. Yeah, it's a big cannon. Redioni diplomohet në një akademi të mbushur me histori. Generalet që kanë bërë histori në Amerikë si Grant, Eisenhower, Pershing apo më pas si Wesley Clark janë diplomuar në West Point. Një nga aspektet për të cilat kjo akademi krenohet më shumë është historia e saj dhe aftësia për të ruajtur traditën. Këto topa që ndodhen këtu në fakt janë topa të luftës meksikane. Në fillim viteve 1800 lufta meksikane. Akademia West Point është ngritur në një kodër prej nga mund të shijosh një peizazh që te kalon imagjinatën. Ka qenë ideja e presidentit të parë të Amerikës, George Washingtonit, që të ndërtojë në këtë pikë fillimisht si një fortesë ushtarake. Dhe ajo përdor një filozofi të veçantë për edukimin e kadetëve. Mësuesi dhe nxënësi nuk kanë një raport. Mësuesi jep mësim, tregon mësimin, dhe nxënësi mëson dhe I ripërsërit ato që ka thënë mësuesi, por mësuesi dhe nxënësi bashkëpunojnë për të mësuar nga njëri tjetri. Sigurisht mësuesi gjithmonë di më shumë. Por mësuesi e ndihmon vet individin nëpërmjet kësaj mënyre të arrijë të gjejë vet zgjidhjen, të mendojë vet në mënyrë analitike të pavarur. Në këtë ditë historike, për këta qindra kadetë që diplomohen dhe bëjnë betimin si oficer, West Pointi është zhytur në një atmosferë festive. Padyshim, edhe një farë mallëngjimi për ndarjen. Besoj se do të mungoj West Pointi. Për zërin e Amerikës, Ilir Ekonomi, West Point.